Presidenti portugez Anibal Cavaco Silva ka mbështetur qeverinë e koalicionit të qendrës së djathtë dhe ka përjashtuar zgjedhjet e parakoshme për të zgjidhur krizën politike që ka përfshirë vendin. Ai tha se zgjidhja më e mirë është për të mbajtur qeverinë e tanishme në pushtet. Kjo deklaratë e tij vjen pasi tre partitë kryesore të Portugalisë dështuan të bien dakord mbi mënyrën se si do të vazhdojnë me masa shtrënguese. Ndërkohë, është rritur frika se vendi nuk mund të jetë në gjendje për të plotësuar kushtet e vendosura pas marrjes së kredisë për 78 miliardë euro. Disa analistë kanë thënë se vendi zhytu në borxhe do të jetë detyruar të kërkojë një ndihmë të dytë. Unë mendoj se në momentin ku ndodhemi me zgjedhjet e reja, Portugalia nuk do të kalonte problemet, theksoi presidenti portugez në fjalimin e tij televiziv. Është e rëndësishme për të treguar partnerëve tanë evropian se Portugalia është një shtet i qëndrueshëm, theksoi presidenti. Ndërkohë, Anibal Cavaco Silva gjithashtu kërkoi përpjekje më të mëdha për të mbajtur hapur kanalet e negociatave me socialistët e opozitës dhe për të shmangur më tej paqëndrueshmërinë politike. Kriza politike përfshiu Portugalinë në fillim të këtij muaji, kur dy ministra kryqëzuan dorëheqjen në një mosmarrveshje në lidhje me masa shtrënguese. Shkurtime shtrënguese janë fajsuar gjerësisht për mbajtjen e Portugalisë në recesion gjatë dy viteve të fundit, duke zemëruar sindikatat dhe partitë e krahut të madh dhe duke shkaktuar një varg protestash në rrugë.